Bashkimi Evropian ka përshëndetur popullin e Maqedonisë së Veriut për pjesëmarrjen në votime në zgjedhjet e parakoshme të 15 korrikut, pavarësisht pandemisë COVID-19. Përmes një deklarate të përbashkët, përfaqësuesi i lartë Josep Borrell dhe komisioneri për fqinjësinë dhe zgjerimin Oliver Varhej theksojnë se pavarësisht faktit se fushata dhe votimet u zhvilluan në klimën e duhur, stabiliteti ligjor u dëmtua nga rishikimet thelpsore të kornizës ligjore dhe dekretet e miratuara nga qeveria. Për këtë rekomandohet që autoritetet në Maqedoninë e Veriut të zbatojnë rekomandimet e OSBE-u Odirit për zgjedhjet e ardhshme. Presim të punojmë me një parlament të fuqishëm dhe me një koalicion qeveritar të qëndrueshëm, që do të përmbush objektivin strategjik të vendit, integrimin në BE dhe përmbushjen e pritshmërive të popullit, shkruhet në deklaratën e përbashkët të dy diplomatëve. BE premton se do të vijojë të mbështesë vendin në rrugën drejt antarësimit në familjen europiane, por pret që autoritetet të përshpejtojnë zbatimin e reformave të lidhura me integrimin, veçanërisht në fushat e sundimit të ligjit, luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, si dhe në forcimin e marrëdhënieve të mira fqinjësore. Në fund të kësaj deklarate, Varhej dhe Borrell shprehen optimist se konferenca e parë ndërqeveritare me Maqedoninë e Veriut do të mbahet shumë shpejt.